të ndryshkues, rikthehemi me pjesën e dytë të përballjes derbi në kuadrin e Superligës së femrave ndërmjet Princës dhe Prishtinës. Pas pjesës së parë 41-37, Prishtina e mbylli me përsi, edhe pse pati përsin pothuaj në pjesën më të madhe të pjesës së parë, po ambientin të rikthehet të barazon rezultati në 35-35, por Vashat Peani nuk arritën të erëmbejnë avantazhin ndërsa Prishtinaset e mbyllën Çerekun e 2 dhe pjesën e parë me e përsi prej 4 pikëve. Pas 20 minutave të para, Martina ishte të Prishtina me 11 pike, 8 kërcime, më daluara e Noani tjetë të Penza, Omer Bashit me 15 pike, 5 kërcime. Pikërisht, Omer Bashit që ka topin, sën të Zeka që do të shkon vetë në fund, nuk qëllon jeta Zeka. Kontrollojnë gjithë qka në kësh Prishtina set në pikën ku dominuan më së shumë të 30 kërcime i pati Prishtina e vetëm 18 Penza. Dhe po vazhdojnë Prishtina të dominon në nën kësh, asistimi bukur i Agnesa Ramanit për Zërina Shatrin që realizon. Pika e 5 e Shatrit. Bojku dhe Krasniqi. Eriona Krasniqi deri në fund nuk është e sakt. Topi hynë dal kësaj rade. McBeck e mori kërcimin të Xanisët në kundërsul. Rahmani Xara McBeck deri në fund realizan McBeck pikën e sajtë të tit. 4 pikë ruada zi nga Prishtina për të kryuar edhe një shkëputje. Krasniqi, këta në tupin të Komer Bashic. Blokuat pasër nga Sara McBeck, pa kërcyer fare blokoje Komer Bashicit. Rahmanin të alë gjithë shka në kundërsumin e Prishtinës. Griffin. Deri në fund Griffin, por nuk realizoj. Topi do të vazhdon të takoj në ekipit të Prishtinës. Ishte Bujku ajo që ka luajtur e fundit. Shojmë Martinaj në bankën në rezervë. Kosha shumësia më e të duar sonte të Prishtina me 11 pikë, 8 kërcime, 4 asistime. Zeka tek Thompson. Bojku do të tentojnë për trishe. Nuk arriti të realizonë. Kontrollon gjithë qka në nënkosh Tjeza Dekaj. Me gjitha të nuk arinë të realizojnë Prishtina se të në anën tjetër. Fantastike Eriona Krasniqi, 15 pike dhe nga jo sunte. Aqaj kua dhe Lila Amër Bashic. Mbrojtje e mirë tani pikërisht nga Krasniqi, nuk shkon ai pasim tek Dekaj, tek Xaniset në kundër sulm. Omer Bashic, Thompson, do të dëbërton, Anthony Thompson nuk qëllon. Ramani, pasim plëtsisht i gabuar, nuk kuptohen Prishtina se teksa. E shojmë Omer Bashic në anën tjetër që ndalet në mënyrë të palijuar nga Dekaj. Në vjen e gjuajtje së lirë dhe tjetë Leila Omer Bashic. 2-2 nga kjo pozit. Gjuka kthehet në loj.
kalon Omer Bashiç në tentimin e saj të parë. Edhe një mundësi për të. Edhe dyta nuk është e sakt, megjithatë topi kthehet në duart e Anthony Thompson. Për 22-45, edhe njerë Pinza plotësisht në luj. McBake do të tentojnë për trishe. Shkurtër tentimi i saj, topi në duart e Zerina Shatri, që megjithatë nuk arriti të mbajnë. Por ishte bujku ajo që luajti e fundit në tentim për ta shpëtuar atë. Do të vazhdon topi të takojnë ekipit Prishtinës. McBake rikëta në luj. Rahmani tek Griffin. Shatri tentimin tek Griffin. Rea Griffin për 3 dhe njerë sakt. Fantastike Griffin. 4-4 për në tentimet për 3. E në anën tjetër gabojnë për janët në kundër sol. McBake. Vind të Kramani. Shkëm pasimi saj kontrolan gjithë shka Gjuka që ndërpreu atë pasim. E mbrojtje fenomenale edhe nga Sara McBake. Në kundër sulë Prishtina se të realizojnë edhe 2 pik të reja me Zerina Shatrin për 50-22. Thompson. Anthony Thompson tenton për 3. Nuk është e sakt. E mundësi për Prishtinën që të krijojnë e përsi 2 shifrore tani. Rahmani tek Dekaj. McBake dhe përton deri në fund. Sara McBake nuk realizon. Deka e merë kërcimin, kthehet nga përsia, nuk qëllon topin e duart e Ermelinda Gjukajt, që pason tek Anthony Thompson. Deri në fund Thompson është ndalur në mënyrë të paliuar. Anthony Thompson, cila sonte i ka vetëm 6 pik deri më tani, ndërsa ishte më daluara edhe në deshën e kaluar kundër ekipit të Prishtinës me 27 pik të realizuara. Kurse ndër më të daluara ishte edhe në duelin e fundit kundër Bashkimit Prahë të martën, në deshën që e fitoi ekipi Penzës. 29 pik i kishte realizuar Anthony Thompson, që i pati edhe 7 kërcime e 6 asistime. Në të ndeshje pati drejt paraqitje edhe qendra gigante 1.94 ekipit të Penzës. Sasha Begenishiq ish lojtari e Bashkimit, dhe pikërisht për faktin që ka qenë regjistruar tek Bashkimi në këtë gjysmë sezoni dhe ka startuar tek Bashkimi në kuadrët Superligës, Begenishiq nuk ka të drejtë paraqitje deri në afatin kalimtar për ekipin e Penzës. Sonte pra mungën qendra e cila indimoj shumë në duelin kundër Bashkimit. Begenishiq kompletoj double-double për 23 pikve e 10 kërcimeve në atë përbalje. Po am tentimin e blokuar të Anthony Thompson, ndërsa lufta po vazhdon për atë top. Tashmë edhe 4 minuta lojë deri në përfundim të qerekut të tretë përbaljes derbi ndërmjet Penzës dhe Prishtinës në kuadrë të Superligës së femrave. Prishtina po vazhdon të eruan e përsin 50-23. McBake tek Griffin.
Tentupin të Dekaj. Dhe tentuan për 3 shëtjeza, Dekaj nuk realizan. Topi këthet në duart e Berea Griffith. Por nuk shkon pasimi saj tek Meg Bejke, nuk pati as personale të qëllimshme në atë ndalje të kundërsulmi të ekipit të Penzës. Por pati personale ndaj Griffin, Jeta Zeka ka ndalju në mënyrë të palijuar. Vjen në quajtje së lirë, do t'jetë Griffin, apo jo? Topi do t'jetë anash, personalja ishte më parë. Shatri, deri në fund, nuk realizon, Gjuka kërcen për atop. Evitaj e atop Gjuka, topi takoj në ekipit të Penzës. Amer Bashic. Ila Amer Bashic deri në fund blokohet nga Mac Bake. Edhe një në mjenë gjuajtje së lirë do tjetë Leila Amer Bashic. Qëllan të parën, pikën e sajtë 17, Omer Bashi, që ka qëlluar 4 nga 5 sentimet e ekipit të saj. E në të dytën është sak për të afruar në rezultatet njërë Penza 25 me 5-10, 3 minuta e 11 sekunda deri në përfundim të Qereku të trejtë të ndeshjes, Bujar Ljoci ka kërkuar timeout, teksa në vazhdim si po e shuaj me ekipin e Penzës të rikthehet në luajë, nuk po e lejon shkëputjen më të madhe të ekipit të Prishtinës, afruan edhe njerë në 5 vashat pejane, me gjithatë Prishtinaset po e ruaj në përsin, nuk e lejuan që nga momenti i fillimit të ndeshjes pra kur Penza kishte startuar me seri prej 6-3, pati atje përsi në fillim, dërsa në që nga i moment kur Agnesa Ramani kishte qëlluar të reshen, Prishtinaset e kontroluan duelin duke ruajtur në vazhdimësiri e përsin, dërsa vetëm në një rast u barazua rezultati kur ishte 35-35, me gjithatë Bardhe Kaltrat arretën të e menajgjojnë mirë situatën, ndërsa vazhdojnë të embajnë e përsin. 5-10-25, 3 minuta e 11 sekunda dyri në përfundim të Qereku të tretë të ndeshës. Ramani do të tentojnë me njerë për 3, nuk është e sakt. Marin topin pe anet, njëzët në kundërsojmë Anthony Thompson. Rizje bukur e sajtë që ka vetë diri në fund, realizon Thompson. 27 me 5-10, edhe njerë vetëm 3 për si e Prishtinës. Griffin. Për sëri do të tentojnë për 3, shak Nisa Ramani nuk është e saktë. Por kësaj ra dhe Zërina Shatri në vendin e durë, Tjeza Dekaj do të tentojnë nga gjysë më distanca. Realizon Dekaj. 27 me 52. Thompson. Projke e furë ndaj sajnë, ndërsa kaloj me këmbë. Vazhdo në takojnë ekipit të Penzës.
Thompson. Omer Pašić. Shkam pasimi saj tek Gjuka. Topi takën Prishtinaseve. Griffin tek Ramani. Dekaj. Dhe që e fundit e ka prekur topin Dekaj. Të e rishikojnë edhe një rasti në referët e ndeshjes. Pra, 1 minutë e 27 sekunda, dhe në përfundim të qerek të tretë. 27 me 52. Po vazhdon e përsia ekipit të Prishtinës. Ndërsa tani më e dalluara është Griffin, playmakeria me 12 pikë. Të realizuara të gjitha i ka nga via për 3, 4-4 nga tentimet për 3. Ndërsa i ka edhe 5 kërcime e 4 asistime. 11 pike 8 kërcime nga Besiona Martinaj, 7 pike 10 kërcime nga Zërina Shatri. Ndërsa 9 pike tjera i ka realizuar Agnesa Ramani. Një tek ekipi Pinzës vazhdon në tjetë me daluara Leila Amerbashic me 18 pike, 5 të bate vjedhur, 5 kërcime. Kurse loj fantastike, sonte po tregën Eriona Krasniqi në 19 minuta, loj ka 15 pik të realizuara. Ka realizuar 5 nga 6 tentimet për 2 pik, 1 tresh edhe 100% e sakt edhe në tentimet nga via gjuajtjes e lirësht. Krasniqi, që i ka edhe 4 topa të vjedhur, loj mjaftë mirë po tregën edhe në mbrojtje Eriona Krasniqi. Ndërsa Anthony Thompson i ka 9 pik e 7 kërcime. Në qas para se të vazhdojnë me aksionin në timeout ka kërkuar kryetrajneri i ekipit të Prishtinës Fidan Shatri. Këtë e në fushëtetare, të kësa timeouti ishte i kërkuar nga banka ekipit të Prishtinës, që e kajnë dhe prënsin e topit, me qasë do të realizuar një skim të kërkuar. Griffin e rikëta në topin e lojë, me qëta të mbrojtja e Penzës nuk e lejaj të realizuar të ajo skim. Por rëqëllon gjësësi Sara McBake nga gjysmë distanca.
nga 10 edhe nga Mekbejk, bë lutarja 3 në piki shukrore tek Prishtina. Quka dhe ndupin tek Amer Bashic. Nuk arin të kontrolan atë për Amer Bashic, që ka luajtu shatri e fundit. Për tre nga Amer Bashic, nuk është e sakt Thompson me ljarta në kërcim. Njerë të ndonë Thompson nuk qëllon. Kështë e shatri ajo që e muri kërcimin e radhës. Griffin. Kanë topin të këshatri. Dere në fund Zelina Shatri nuk realizon. Dhe ka merë topin e këtën të Ramani që të ndonë për treshe. Nuk është e sak për sëri Mekbejk. Asaja nuk realizon. E shpëtën DC topin Jeta Zeka. Nisët në kundërsojnë më Thompson. Faktë ndalë që të shka. Zonë topin Amer Bashicit e cila e gjeti të lirë. Jeta Zekën nuk realizoj, por Ermelinda Gjuka e mori kërcimin në Solmën dhe undajnë në mënyrë të palejuar. Do t'ja dy të lira për Gjukën, e cila i ka 2 pikë sonde, 6 kërcime dhe është hera e parë që ndodhet në vijën e gjuajtjes e lirë. E që lënë të parër. Njënë të dytë në është e saktë. Gjukaj. Rahmani, këtë në topin të Griffin. Personale 9 sekunda e pite qinta atyre në përfundim të qire këtë trit kësaj përbalje. Bejk nuk shka pasimi saj. Gjuka i kaluaj të ere fundit. Jam 5 sekunda deri për fundim, duke që Gjukaj ka pësuar një lëndim. Do të zëvëncuat në vendë saj në luja Riona Krasniqi. Shatrit e Griffin. Personale Daje Birea Griffin. Personale e Bojkut. Pa ko për të qka më tepër, për fundane dhe qereku i treti për baljes. Dërmjet Penzës dhe Prishtinës, 29 me 54 plus 5 Prishtina. Po e ruan e përsin ekipi Bardhë e Kaltër në vazhdimësi, me gjitha të pejanët në gjithë kohën janë në kërkim të rikëthimit, rikëthim dhe cilën e arritën edhe kundër ekipi të Bashkimit në duelin që u zhvillua të martën, dhe pikërisht rikëthimi erdi në fund të përbaljes, pa mvarsisht që Bashkimi pati e përsin për 30 minuta, e pa në Penzën të mëzdorzohet dhe në fund dhe të e marë e përsinë. Do të shojmë nëse do të kemë forcë pejanet edhe sonte të bëjmë të njëjtë në gjë. Apo Prishtina do të treguhet më kujdesshme në qaset vendimtare, por të mos e lejuar që t'ju ikë kjo fitore nga duart pas 30 minutave të para, pra
3 lojtarët e Prishtina janë me pik 2 shifrore, 12 pik nga Griffin, e cila i ka dhe 6 kërcime, 4 asistime, 11 pik e 8 kërcime nga Besiana Martina, 10 pik e 7 kërcime nga Sara McBeck, ndërsa Zerina Shuatri ka marrë 12 kërcime e ka realizuar dhe 7 pik tjera. Tek Penza vazhdojnë të janë më të daluarat Leila Amerbashic me 18 pik dhe Eriona Krasniqi me 15. Lojë mjaft e mirë nga të dyja lojtaret. Sidomos në mbrojtje 5 topa të vjedhur nga Amerbashic dhe 4 nga Krasniqi. Qasë startën edhe 10 minuti i fundit i përbaljes derbi në konkurencën e femrave, pra në kuadrin Superligës. Pik tek Shatri, deri në fund Zerina Shatri. Realizan edhe 2 pik të reja. Thompson. Krasniqi bukur tek Zeka asiston Eriona Krasniqi. Përgjigjen me dyshe Pejanet. Rahmani tek Shatri. McBeck. Martinaj. Mbrojtje mirë e Krasniqit. Me gjithatë nuk arrin të vjedh topin. McBeck tenton për 3. Nuk është e saktë. Thompson niset në kundërsojnë. Mikati lirë 2 lojtare do të pasën tek Zeka që ka gabuar në hapa. E humbin mundësinë për anë të afruan edhe më tepër në rezultatë. Sara McBeck në kuadrë të Superligës bëlluar me satare prej 19.5 pikëve, 11.6 kërcimeve për ndeshje. Është liderja ekipit të Prishtinës. Me 12 pikë për ndeshje bëlluar edhe Agnesa Ramani, ndërsa 11.6 pikë për ndeshje ka playmakerja Berea Griffin. Gjuka nga gjusë në distanca realizan Ermelinda Gjuka. Tek Penza lidere është Omer Bashis 21.1 pik për ndeshje. E të mërtim fantastik i Griffin. Thompson. Zeka. Vend topin të Krasniqi. Eriona Krasniqi deri në fund nuk realizon. Gjuka merr topin nga afërsia. Nuk qëllon as ajo. Ramani kontrollon gjithçka në kosh. Niset McBeck në kundërsul. Realizon Sara McBeck edhe njerë Prishtina shkëputet në plus 7, 53 me 60. Bar dhe kaltrat po e ruajnë e përsin pamvarsesht që po mundohen maksimalisht pe anet. Ka kërkuar time out Bujar Leoci tashmë. Me gjithatë edhe një tjetër shkëputje Prishtinës prej plus 7. Do shohim a do të ketë forcë Penza.
të rikthehet edhe një herë. E për pak çaste të ndëruar shikues do të startojnë edhe ndeshja e dytë gjysmëfinale e Superkupës së Kosovës, dueli ndërmjet Bashkimit dhe Trepçës. Ndeshje të cilën mund ta ndiqni në K-Sport. Thompson. Krasniqi për 3, është e sakt. E pandalshme sonte Eriona Krasniqi. Pika e 18. Treshja e saj e dytë, 2-2 për treshe. Fenomenal Eriona Krasniqi sonte. McBeck në anën tjetër. Kundër përgjigjet me treshe për të ruajtur e përsin. Thompson te Krasniqi. Gjuka. Zeka. Edhe njerë të këtë Gjuka, por nuk e lejën atë pasim Zërina Shatri. 2 sekunda për këtë sojnë të ekipit të Penzës. E pjeva top McBeck, por e ka shkelur vijen. E i jep 14 sekunda të radhës sulmit të Penzës. Duke që ka një problem me semafor. Tere të regulohen problemet me semafor, presin të rikthehen lojtarët në fushë. 6 minuta 25 sekunda deri në përfundim të përballjes derbi në konkurrencën e femrave. Penza Prishtina 56-63 aktualisht është rezultati. Ndeshje ku Prishtina po e mban e përsi në vazhdimsi. Dërsa du të shuaj ma du të arinë Penza të bëjt diçka më shumë deri në fund. E të ndërruar shikues, pak minuta në ndojnë nga fillimi i duelit ndërmjet Bashkimit dhe Trepçës, dueli gjysmëfinali Superkupës së Kosovës, ndeshje të cilën ju mund ta ndiqni për momentin në kanale sportive Kujtesa Sport në K-Sport 1.
Që pritët jetë duel mjaft interesant pas fitores fantastike të bashkimit të mbrëm ndaj njërit nga favoritët dhe liderit aktual të Superligës PS. Sonte pritet edhe një tjetër ndeshje interesante, ashtu siç ishte edhe dueli para prak ndërmjet Cigal Prishtinës dhe Yllit, ku Prishtinasit u kualifikuan në finale. Rikthehen në fushë lojtarët, teksa janë evituar edhe problemet me semaforin, e tek Penza rikthehet në fushë edhe lideri i ekipit Leila Amerbashiç, i cili nishin disa minuta pushim. Amerbashiç. Ante Amerbashiç. Blokohet nga Megbejk. Vazhdon takon Pinzës në 3 sekunda të mbetura. Nuk do të arrin të bëndi qka më tjej për Omer Pashic. Dhe nuk pati asku. Nuk shkon basimi saj. Eriona Krasniqi me top të vjedhur deri në fund, nuk realizon me gjitha të Krasniqi në fund. Kupi pas të vjedhur i saj, por i mungoj finalizimi. Shatri në rikten të upin tek Ramani Bukur, edhe njerë Shatri. Elir Martina i tenton për trishe, nuk është e sakt, por Megbejk e merë kërcimin e radhës. Deri në fund, Sara Megbejk realizon dhe ndalit edhe në mënyrë të palejuar. Edhe një gjuajtje Elir për Megbejk, nuk e që lanë me që atë gjuajtje në lirë. Thompson. Bojku. Ka të bëndë të këzika. Thompson plëtës ishte lirë, të në tomë për 3, nuk është sakt. Devin Vish sonte nuk e ka natën e saj. 7-0 për 3 është Thompson sonte. Tentime të shumë të atë të shtuar asit do mos për treshen nga Thompson. Martinaj. Sekundat e fundit për këtë aksion, në gjendë lirë Megbejk që tenton në sekundën e fundit. Sara Megbejk. Fantastike, realizon treshe për 68 me 56. Nuk kuptuajnë pejanet
mes vite, gabim. E timeout i kërkuar 4 minuta 21 sekunda deri në përfundim të duelit. Prishtina plus 12. Bardhë Kaltrat po treguan shumë të përqendruara, sidomos në këtë qaste. Në këtë qerek 14-7 në favor të ekipit të Prishtinës. Në të përzidhurat e Bujar Lucit, cili kërkoj timeout në këtë qaste. Këtheje në fushë lojtaret. Griffin. Edhe Tay Griffin. Shkon ju deri në fund, por tentoi të asistonte kë Shatri. Umer Bashic. Bojku do të tentojnë për treshe. Vanessa Bojku nuk realizon. Zerina Shatri e merë kërcimin. Griffin. Ka personalin ndaj saj nga Krasniqi. Martina i bukur tek Meg Bejk pa problem nga i opozit. Realizon Sara Meg Bejk. 70-56 plus 14. Kjo është edhe përsia më lartë e ekipit Prishtinës sonte. Teksa po i afrohemi 3 minutave të fundit të kësaj përballjeje. Ka pikë ndërsa edhe Omer Bashic ka luajtur e fundit. Sepse Prishtina në loj Zykaj në vend të Urea Griffin. Martinaj. Shatri. Rahmani edhe njerëzërina Shatri. Deri në fond nuk ka as pike as personale. Gjendë lirë me gjithatë edhe njerë Agnisa Ramanin, e cila realizon nga gjysmë distanca. Për 56 me 72 vetëm se po thellohet e përsia e Prishtinaseve. Krasniqi. Bjumbur i Joaneve, teksa dalje të mënyrë të pali juar Besiana Martinaj nga Eriona Krasniqi. Të lira për Martinaj që kam betu në 11 pikët e realizuara që atë pjesë së parë. E që lënë gjojtje në partë të lirë Martinaj. Në dhe dytë nuk është e sakë, por me gbejk me ljarta në kërcim. Ana
Rahmani, që në fond, nuk realizan shenje për sëri, Megbek e merë kërcimin, por nga trot me top. Dobri përfëndon jashtë. Dy minuta, 11 sekunda. Deri në përfundim të përballjes, 73-56. Thompson. Zeka. Krasniqi. Thompson. Debutan Thompson. Është ndalur në mënyrë të palejuar. Vincent tek Penza. Gjukaj në vend të Krasniqit në loj. E fundit pa personale me gjithatë në sekundër e fundit të këti aksioni. Në Thompson në tentimin e saj të par. Në të dytën është sak. Pak se 1 minutë gjysmë deri në përfundim. Nuk e besoj që do të ketë forcë Penzat rikthehet më në lojë pasi tashmë e Ebërsia e Prishtinës është në plus 15 dhe nuk e besoj që do të ketë kohë. Me gjitha të realizonë në mërbashri që treshën dhe pikën e 21 të saj. Anën tjetër, Sykaj nuk qëllon për treshe, në kundërshtim do të niset Ermelinda Gjukaj, deri në fund nuk realizon, merë kërcimin Dekaj. Anën tjetër, pikët e radhës nga Ylka Berisha. Thompson tenton për tre, nuk është saktë. Prishtina do të arrinë edhe fitoren e dytë kundër ekipit të Penzës këtë sezon në kuadrin të Superligës femrave. Vetëm po presim të e kuptojmë edhe rezultatin final të kësaj përballje. Teksa 75-61 tentojnë Omer Pashiq për 3, nuk është e saktë. Nisën në sojnë më Prishtina se teksa kërkon të ndaljen. Trajneri të re, Fidan Shatri, 75-61, Prishtina e arrin fitoren kundër Penzës, ku më të daluarat ishin Megbek për sërime, 22 pike, 9 kërcime, 9 pike, 15 kërcime i pati, Zërina Shatri, 14 pike nga Griffin dhe 11 pike e 4 kërcime nga Agnesa Ramani, 12 pike tjera i ka shtuar Besiana Martina, në anën tjetër tek Penza 21 pike nga Leila Amerbashi që i pati dhe 6 kërcime e 5 topa të vjedhur dhe 18 pike e 5 topa të vjedhur nga Eriona Krasniqi. Për pak qasit të jemi edhe me Inter Vista të vazhdojnë të qëndrani me ne.
ka gjuat mirë lojen, edhe nuk arritën penzat e përmbyllës rezultatës. Sa i kënaqën me ndeshjet? Në përgjithësinë krahasim me dy ndeshjet e kaluara sidomos, sot vajzat kanë tregu realisht janë angazhu, sidomos fazën e mbrojtjes, ma shumë, edhe po mendoj që ndoshta prej fazës mbrojtje, pastaj edhe erdhën të mundësia të disa edhe të disa pikë më atleta. Po duhemi përgëzu vajzat për angazhimin në këtë lojë, edhe po ndoshta ka qenë ndeshje një para përgatitje për javën arshme që takohemi me flamurtarin në kuadër të Ligës Unike. Është fitore rëndësishme për neve, pasi që kemë ngrit diferencën në tabelë kundër Penzës. Faleminderit shumë. Atëherë të ndërruar shikues, kjo ishte e tëra nga kjo përballje, pra Prishtina është në fitore kundër ekipit të Penzës 75-61. Ju vazhdojnë të qëndroni me programin e pasur sportiv të Art Motion, ku sonte ka ndeshje definitivisht fantastike dhe aktualisht po zhvillohet edhe ndeshja ndërmjet Trepçës dhe Bashkimit në kuadër të gjysmëfinalës së dytë të Superkupës së Kosovës në konkurrencën e meshkujve. Dhe atë ndeshje ju mund të ndeshni në K-Sport 1, kurse nga unë Ulpiana, natën e mirë.